Në Kolegjin Universum, studentët në kuadër të lëndës së kujdesit infermierorë në shëndetin mental e kanë mundësinë të mësojnë edhe aspektin e trajtimit apo kujdesit ndaj një nëne, e cila pas lindjes shfaq shenja të depresionit. Profesoresha e kësaj lënde Tevide Blaza Shabani tregon se çka mësojnë studentët në këtë pjesë të lëndës, e që u ndihmon atyre të këshillojnë kujdesen e trajtojnë depresionin tek nënat gjatë dhe pas procesit të lindjes. Depresioni pas lindjes është një përzirje komplekse e ndryshimeve fizike, emocionale dhe të sjelljes tek nëna pas lindjes. Studentët për depresionet për llojet e depresionit në përgjithësi dhe depresionin pas lindjes e mësojnë në kuadër të lëndës së shëndetit mental, do të thotë kujdesi infermieror në shëndet mental në vitin e dytë të studimeve. Studentët në këtë lëndë mësojnë për çrregullimet më të shpeshta të shëndetit mendor, shkaktarët dhe rolin infermieror në trajtimin e sëmundjeve mendore si dhe çrregullimeve të ndryshme emocionale. E si pas profesoreshës, ani pse lënda nuk ka pjesë praktike në ambientet brenda kampusit të kolegjit, studentët janë mjaft të interesuar, duke e bërë lëndë atraktive edhe me vetë rastet që ata tregojnë. Interesimi studentëve në Kolegjin Universum për lëndën e shëndetit mendor është mjaft i madh. Duke krahasuar edhe me lëndët e tjera që kanë edhe praktike laboratorike, ata përsëri në ligjëratat e lëndës janë shumë të interesuar dhe diskutojnë gjatë gjithë kohës me rastet reale që ata i shohin dhe kur ne diskutojmë edhe për faktorët e rrezikut, edhe për shkaktarët e sëmundjeve të ndryshme, stresin, ankthin, depresionin, të gjitha sëmundjet edhe çrregullimet emocionale, diskutimi i tyre e tregon interesimin e tyre në lëndën e shëndetit mendor. Krahas kësaj, Kolegji Universum u mundson këtyre studentëve që praktikën ta realizojnë në institucionet shëndetësore në vend, përfshirë këto sektorin publik dhe atë privat. Praktikë kjo, e cila sipas profesoreshës përfshin 1200 orë gjatë 3 viteve të studimeve. Lënda nuk ka pjesë praktike në laboratorët e kolegjit, por në kuadër të praktikës profesionale që studentët e përfundojnë në institucione shëndetësore. Studentët gjatë 3 viteve të studimit kanë mundësinë të përfundojnë deri në 2400 orë praktike në institucione shëndetësore në 3 nivele shëndetësore. Në kuadër të lëndës së shëndetit mental, ata gjithashtu përfundojnë edhe pjesën praktike në spitale rajonale ose në qendrën klinike universitare të Kosovës, dhe kështu ata mund të shohin një pacient real, mundësinë e bisedës ose bashkëbisedimit, mundësinë e këshillimit me persona që kanë çrregullime emocionale, të gjitha këto në mbikëqyrje të mentorit klinik i cili i përcjell ata gjatë gjithë kohës në praktikat në institucione shëndetësore. E edhe studentët duke të jenë mjaft të kënaqur me mundësitë që po u ofron ky kolegj. Në kuadër të lëndës të kujdesit infermierorë në shëndetin mental, për depresionin kemi hasur tema mjaftësisht të gjera lidhur me nënën, domethënë në periudhën gjatë shtatzanisë dhe pas lindjes, dhe është një gjendje komplikuar në nënës që i ndodh në 5 gradë pas lindjes, dhe dinë që depresioni nuk është një sëmundje, por është vetëm një komplikim e emocionave dhe situatës së nënës, pra ku paraqitet me një situatë të re gjatë shtatzanisë, pra me lindjen e një fryty të ri në jetë, dhe kjo është një periudhë e re për nënën, po ashtu për arsye që kam kriju një jetë të re dhe kam pas faktor të tjerë në jetë. Po, për arsye që çdo profesor është master shkenca dhe kemi mundësinë të përfitojmë dijen nga ta, dhe për arsye që ne krijojmë edhe këto praktika, edhe gjithashtu edhe për spitalet rajonale, mundna me tregu idejet tona, po ashtu edhe mundna me bë interaktivitetin mes pacientëve, dhe mendoj që na mundna me kry jina të aftë, dhe më thonë me kryna një edukim shëndetësor për nëna të reja. Studentët tregojnë edhe që ka mësojnë në kuadër të kësaj lënde. Faktikisht, lëndën e shëndetit mental e jemi duke ligjëruar tani në vitin e dytë, edhe kemi pas mjaft shumë mundësi për me mësu sa ma tepër për depresionin e nënave gjatë edhe pas lindjes, edhe po ashtu kemi mësu edhe këshillimin dhe edukimin e nënave gjatë edhe pas lindjes, edhe mendoj që kjo na ndihmon që në të ardhmen kur të jemi profesionist të jemi sa më të gatshëm ta bëjmë edukimin e pacientëve siç janë rast nënat.